Na ndisni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Ky ilaç natyror azgjëson dhjamin e barkut në kohë rekord. Ju do të habiteni sa lehtë përgatitet. Dhjami i tepërt i barkut nuk është vetëm një çështje estetike, por mund të shkaktojë sëmundje të shumta kronike gjithashtu. Dhjami i tepërt ka qenë i njohur për të rritur rrezikun e dështimit të zemrës dhe të veshkave, presionit të lartë të gjakut, diabetit, osteoporozës dhe disa lloje të kancerit. Për fat të mirë, ka një ilaç të thjeshtë që mund t'ju ndihmojë. Ilaçi që ne po ju prezantojmë sot mund t'ju ndihmojë të hiqni dhjamin e tepërt të barkut në një kohë të shkurtër. Ai bazohet në kumbullat e thata dhe është shumë e lehtë për të përgatitur. Kumbullat e thata janë të pasura me lëndë ushqyese esenciale, si edhe fibra që kanë një efekt laksativ dhe përmirëson tranzitin e zorrëve. Ato mund të përmirësojnë gjithashtu metabolizmin e sheqerit dhe atë të yndyrës e të pastrojë trupin tuaj, ndërkohë që ju bën të ndjeni të plot për më gjatë. Ja se si ta përgatisim ilaçin. Përbërësit: 100 gram kumbulla të thata dhe 1 litër ujë. Vendoseni kumbullat e thata në një enë dhe derdhni ujin mbi to, pastaj mbylleni dhe mbani në frigorifer për një javë. Më pas derdhni përzierjen në një blender dhe përziejini ato. Pastaj pini një filxhan nga ky ilaç në mëngjes përpara buke për një 2 ditë. Këtu janë përfitimet e tjera shëndetësore të kumbullave të thata. Ato janë të pasura me antioksidantë, përmirësojnë ruajtjen e ujit në trup, ulin nivelin e kolesterolit, përmirësojnë nivelin e energjisë dhe shumë efektive kundër kapslokut për shkak të efektit të tyre laksativ. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.